Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzieles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Historia që i çuditi të gjithë, ja si trajtova dhimbjet e shpinës pa nevojën e ilaçeve. Dhimbja e shpinës mund të ndodhë për shumë arsye, nga qëndrimi jo i dur deri tek qëndrimi ulur për një kohë të gjatë. Nëse nuk e ndryshojmë disa zakone të këqija, kjo dhimbje do të shfaqet gjithnjë më shpesh dhe do të bëhet akoma dhe më e fortë me kalimin e moshës. Mjekët thonë se për këtë duhet të bëjmë disa gjëra. Mbani ngrohtë pjesën e poshtme të shpinës. Mbajini pjesën e poshtme të shpinës të ngrohtë sapo të ftohet jashtë, vishuni në përputhje me temperaturën. Edhe shëtitjet e shkurtra në rrugë me rroba të papërshtatshme mund të shkaktojnë shumë sëmundje të pakëndshme, madje edhe të rrezikshme. Një nga problemet është spazma e muskulit kurrizor. Mos mbani çanta të rënda mbi supe. Një ngarkesë e tillë ka një ndikim negativ në shtyllën tuaj kurrizore dhe kryesisht ajo dëmton qëndrimin. Dhimbja e kokës është gjithashtu një pasojë e këtij zakoni të keq. Është shumë më mirë ta mbani ngarkesën në çantën e shpinës kur pesha shpërndahet në mënyrë të barabartë. Bëni një pushim kur punoni ulur. Nëse ju kaloni shumë kohë në tavolinë duke bërë kështu punë zyre, është shumë e rëndësishme që her pas here ju të bëni pushime. Ecni, ngrihuni disa herë, shtrini krahët. Çdo aktivitet fizik do të jetë i mirë për shëndetin e shpinës. Ju gjithashtu mundet që të masazhoni qafën, kështu që do të përmirësoni qarkullimin e gjakut në tru. Flini në një dyshek të fortë. Dyshekët e butë munden që të jenë më të rehatshëm, por janë fatal për shpinën, veçanërisht të rrezikshëm për shtretërit me susta, në të cilët kur jeni shtrirë përkulet shpina. Ndryshoni pozicionin e trupit. Kur jeni ulur në këmbë ose shtrirë, përpiquni të mos qëndroni në një pozicion për kohë të gjatë. Ndryshoni pozicionin e trupit dhe jepini shpinës një mundësi për të ndjerë lëvizjen, për të qenë në një pozicion që është më komod për të. Masazh me vajra. Për këtë ju mundet që të përdorni vaj susami ose vaj arë kokosi. Mund të fusni në vaj disa pika nga esenca ose vajra terapeutik të një cilësie të lartë, si për shembull livando. Në fillim përqendroni në kyçet kryesore të trupit. Mund të filloni duke fërkuar lehtë me vaj zonën e qafës, shpatullat, bëryllat dhe parakrahët. Më pas vazhdoni duke u zhvendosur në fund shpinë, gjunjë dhe themra. Provoni terapinë e ftohjes dhe ngrohjes. Alternoni terapit për 20 minuta. Për terapinë e ftohjes ju mundet që të përdorni kubik akulli të vendosur në peshqir. Kërkoni një pjesëtari të familjes që t'ju masazhojë shpinën me alkol. Para se ju të nisni masazhin, pastroni lëkurën fillimisht dhe më pas spërkatni pak alkol dhe filloni të masazhoni me kujdes lëkurën. Zieni 1 litër ujë me 1/4 litër uthull molle dhe shtoni më pas 2 lugë gjelle rozmarin. Lëreni të ftohet pak dhe pastaj merrni një peshqir të pastër, e njomni tek përzierja dhe aplikojeni atë në pjesët ku ju ndjeni dhimbje. Provoni që të flini në pozicionin e fetusit duke vendosur një jastëk mes së gjunjëve. Nëse flini me shpinë, vendosni një jastëk poshtë gjunjëve. Shkaqet e dhimbjeve të shpinës munden që të jenë të shumta dhe komplekse, por ka disa gjëra të cilat ju mund t'i bëni për të lehtësuar ose për ta përkeqësuar atë. Çdo lëvizje e rekomanduar nga ekspertët ka të bëjë me lehtësimin e presionit, uljen e tensionit, mbrojtjen e shtyllës kurrizore dhe forcimin e muskujve. Vendosni një jastëk nën gjunjë. Nëse jeni shtrirë në shpinë, atëherë për të shmangur presionin shtesë në pjesën e poshtme të shpinës, duhet që t'i mbani këmbët pak të ngritura. Kjo arrihet duke vendosur një jastëk nën gjunjë
duke reduktuar presionin në pjesën e poshtme të shpinës me 50%. Ndryshoni këpucët. Për të shmangur dhimbjet e shpinës, vishni këpucë të rehatshme me tak të ulët. Thembra nuk duhet të kalojë 2.5 cm, veçanërisht kur qëndroni në këmbë për një kohë shumë të gjatë. Drejtoni shpinën. Mos i përkulni shpatullat tuaja. Pavarësisht nëse jeni ulur ose në këmbë, siguroni që shpina juaj të qëndrojë sa më drejt. Përndryshe ngarkohet shtylla kurrizore, veçanërisht beli. Nëse është e nevojshme, duhet që të vendosni një jastëk në karrige për të shtrirë shtyllën kurrizore. Mos pini duhan. Duhan pirsit gjithashtu ka shumë gjasa që të përjetojnë dhimbje shpine më shumë se sa jo duhan pirsit. Pirja e duhanit gjithashtu redukton oksigjenimin e gjakut, pra edhe ushqimin e muskujve dhe tendinave, duke rritur cënueshmërinë e shpinës. Mos mbani peshë vetëm në një anë. Shmangni mbajtjen e sendeve të rënda dhe nëse nuk mund ta shmangni, siguroni që ta ndani peshën midis dy krahëve ose shpatullave. Nëse keni çanta, ndajini ato në dy duar. Gjithashtu, kur mbani sende të rënda, mbajini gjunjët tuaj pak të përkulur. Bëni shtriqe. Mos humbisni gjithashtu qëndrimin për të zgjatur kur zgjoheni në mëngjes. Pas orëve të gjata qëndrimi ulur ose në këmbë në një pozicion të caktuar. Shtriqja juaj përmirëson qarkullimin e gjakut në shtyllën kurrizore dhe lehtëson shqetësimet e vogla për shkak të mungesës së lëvizjes. Këto janë kurat e thjeshta në kushte shtëpie për të reduktuar dhimbjen e shpinës. Dhimbja e shpinës është bërë një nga shqetësimet më të zakonshme në botën e sotme. Mundet të shkaktohet nga lodhja, periudha të gjata të kaluara në tavolinën tuaj të punës ose një problem mjekësor themelor. Për trajtimin e dhimbjeve të shpinës është mirë që ju të identifikoni arsyen themelore. Marrja e qetësuesve mund të jetë një zgjidhje e përkohshme për dhimbjen e shpinës. Prandaj, ne këtu do t'ju tregojmë disa kura natyrale, të cilat janë fantastike për të hequr qafe dhimbjen e shpinës. Xhenxhefil. Xhenxhefili është një nga barishtet me disa përfitime të mundshme shëndetësore dhe më së shumti gjendet në kuzhinë. Ai përmban kimikate bioaktive si xhinxherol, të cilat shfaqin veti të forta anti-inflamatore dhe qetësuese. Nëse jeni dikush që po lufton me dhimbjen e shpinës, atëherë duhet të konsumoni xhenxhefil për të reduktuar inflamacionin dhe ëndjen. Zieni xhenxhefilin në flak të ulët për gati 10 deri në 15 minuta. Më pas përzieni një lugë mjalt me të. Pijeni këtë çdo ditë për të hequr qafe problemet me shpinën. Hudhra. Gjithashtu hudhra ka veti anti-inflamatore të cilat munden që të jenë të dobishme për ata që vuajnë nga dhimbja e shpinës. Ka potencialin për të reduktuar dhimbjen e shpinës kur përdoret së bashku me këshillat mjekësore, aktivitetin fizik dhe mjetet ndihmëse ergonomike të tilla si modifikimi i mënyrës se si uleni në punë dhe korrigjimi i qëndrimit tuaj. Hidhni 5 telpi hudhër në vaj mustarde dhe lëreni që të zjenjë. E lëm derisa të ftohet. Masazhi i rregullt me këtë vaj do t'ju lehtësojë dhimbjet e shpinës. Mirë po, duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçet e përshkruara nga mjeku. Para se të përdorni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse ndonjë prej këtyre përbërësve ju shkakton alergji, e mira është që të mos i përdorni këto receta të mjekësisë alternative. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajeni këtë video.
në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!